Ambasadori i BE në Shqipëri Silvio Gonzato i ka dërguar një mesazh të fortë kryeministrit Edi Rama pas refuzimit të mazhorancës për dërguar në kushtetuese mandatin e Ulta Gjaçkës. Gonzato ka zhvilluar një takim kok më kok me kryetaren e gjykatës kushtetuese Ulta Gjaçaj me një mesazh drejtuar qartë mazhorancës, e cila është përfilli i kushtetuesen. Ai theksoi se gjykata kushtetuese është një institucion kyç në sistemin demokratik dhe për këtë arsye BE do të rrisë mbështetjen dhe bashkëpunimin me të. Me anë të një postimi në rrjetin social X, Gonzato tha se diskutoi me Gjaçajin për punën e gjykatës kushtetuese, i kënaqur për takimin me zonjën Olta Gjaçaj, kryetare e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. Diskutuan për punën e gjykatës kushtetuese dhe bashkëpunimin tonë të ardhshëm në mbështetje të këtij institucioni kyç të sistemit demokratik të Shqipërisë, shkruan Gonzato. Ky takim vjen pas sinjalizimit që Gazmend Bardhi u bëri ndërkombëtarve, duke informuar për vendimin e mazhorancës të mos dërguar mandatin e Gjaçkës në kushtetuese. Ky është një tjetër mesazh i qartë që ndërkombëtarët i dërgojnë Ramës, pas atij të pak ditëve më parë, kur Gonzato pati një takim me Altin Tumanin dhe paralajmëroi politikën që të mos ngatrohet me SPAK. Me një postim në Twitter pas takimit, zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë theksoi se SPAK është një lojtar kyç në progresin e Shqipërisë drejt përmbushjes së standardeve të zgjerimit të BE-s. Duke hetuar dhe ngritur akuza për korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar në Shqipëri, SPAK është një lojtar kyç në progresin e Shqipërisë drejt përmbushjes së standardeve të zgjerimit të BE-s. Ne japim mbështetjen tonë të plotë për punën e tij dhe kisha kënaqësinë të prisja sot një takim me krye prokurorin e posaçëm Altin Tumani dhe donatorët kryesorë për të identifikuar mënyrat për të vazhduar ndihmën ndaj SPAK-ut për të ndërtuar kapacitetet e tij, thuaj në postim. Pra në mënyrë direkte BE i bën të ditur Edi Ramës se nuk është as qeveria, as kuvendi, as administrata faktori që ndikon në përparimin drejt BE-s, por drejtësia, reforma për cilën po investojnë prej kaq kohësh SBA dhe BE-ja, duke përfituar nga mungesa e një ambasadori fuqiplot të SBA-s në Tiranë, peshqit e mëdhenj nisën të notonin sërish në ujra të ndaluara, ndodhur në këto kushte. Rëndimi ka aktivizuar ambasadorin e BE-s për të përçuar mesazhet e rëndësishme që i ngarkuari me punë i SBA-s, David Wisner, nuk ka mundur t'i përcjellë.